Dashi. Herë pas here do gjendeni në situata të sikletshme sot dhe nuk do dini çfarë të bëni. Mërzitja do mbizotërojë në shumicën e ditës. Ju të dashuruarit do mundoheni me çdo kusht të ruani stabilitetin në jetën në çift. Bëni lëshime dhe sakrifikojeni pak lirinë tuaj në mënyrë që të arrini atë që doni. Ju beqarët falë intuitës së hënës do përjetoni emocione të reja. Disa nga ëndrrat tuaja do të bëhen realitet. Shfrytëzojeni sa më shumë ditën. Në punë do keni detyra të vështira, por kjo nuk do të thotë që të dorëzoheni menjëherë. Bëni pak më shumë kujdes nga zilia e kolegëve. Do jeni shumë të motivuar për të përmirësuar dhe më tepër buxhetin tuaj. Demi, Marsi do ju bëjë shumë të zotët sot dhe do arrini të kontrolloni çdo gjë duke mos lënë të papritura. Do keni aftësinë të përshtateni me çdo situatë. Përmirësimi që ka filluar në jetën tuaj sentimentale do të vazhdojë edhe gjatë kësaj dite dhe të gjitha problemet që kishit do të zhduken. Kërkoni falje nëse keni bërë më parë ndonjë gabim dhe do t'ju falin. Ju beqarët do ndihmoheni mjaft nga Venusi, i cili do i bëjë të lundroni në detin e dashurisë dhe kënaqësisë. Në punë mos reagoni kuturu, sepse keni për të pasur probleme me të vërtetë serioze. Dëgjojini me kujdes këshillat e kolegëve të vjetër. Maturia në sektorin financiar do të jetë shumë e domosdoshme sot. Binjakët, sido që të jenë gjërat, ju do dini si të silleni dhe të mbani një klimë të ngrohtë. Ju jeni përherë të motivuar e me dëshirë për të ecur përpara. Shumë planetë do të mbrojnë jetën tuaj në çift. Besimi dhe respekti midis jush do të rritet së tepërmi. Nëse jeni vetëm, Venusi do krijojë një klimë shumë të përshtatshme për të dashuruar. Gjithsesi mos u nxitoni pa marrë vesh se çfarë doni në të vërtetë. Në punë nuk duhet të shpërqendroheni vetëm për të kërkuar arritjen e majave menjëherë. Mos e prishni me dorën tuaj ambientin mbizotërues. Financat nuk janë të mira, prandaj merrni hua tek dikush që i besoni më shumë se të tjerët. Gaforrja, me pak këmbëngulje dhe kurajo sot do dilni kudo. Nuk dorëzoheni lehtë dhe për ju nuk ekzistojnë gjëra të pamundura. Nëse keni krijuar një lidhje, Jupiteri do të përmirësojë mjaft jetën tuaj. Ka ardhur momenti të bëni çdo gjë për t'ia kaluar sa më mirë me atë që keni në krah. Gjithë mundi do të rikompensohet më vonë. Ju beqarët do shkoni në qiell të shtatë. Do shfrytëzoni deri në fund çdo minutë që kalon. Në punë herë pas here do t'ju duket sikur nuk do të mund të arrini ku doni, por nuk do të dorëzoheni. Në fakt gjërat do ndryshojnë për mirë. Saturni do t'ju ndihmojë të menaxhoni më mirë financat dhe situata do të përmirësohet. Luani, do jeni shumë të pjekur gjatë kësaj dite dhe do i mendoni mirë gjërat para se të shpreheni. Kjo do shmangë edhe problemet më të vogla. Situata në jetën sentimentale për ju çiftet do të jetë më e mirë se kohët e fundit. Duhet ta bëni partnerin të flasë për çdo gjë me ju dhe të mos mbyllet në vetvete. Nëse jeni vetëm, duhet të mendoni më mirë për atë që do bëni në të ardhmen. Kjo ditë do të jetë mjaft pozitive. Do filloni një operacion financiar i cili kërkon mjaft kapital. Në punë do hidhni akoma më shumë hapa para dhe do ndiheni krenar për gjithçka keni arritur. Situata e mirë financiare do ju ndihmojë t'ia dilni mbanë me sukses. Virgjëresha, disa tronditje të vogla financiare mund të t'jua turbullojnë pak jetën gjatë kësaj dite, megjithatë nuk mund të themi se do përballeni me probleme serioze. Saturni do të pushojë së influencuari në jetën sentimentale për ju çiftet. Ambienti do fillojë të ngrohet dhe bashkëpunimi do fillojë ndërmjet jush. Nëse jeni një zemër e vetmuar, planetët do t'ju ndihmojnë. Aventurat do jenë të shumta, por mund të ketë edhe lidhje serioze. Në punë do finalizoni një projekt të nisur më parë dhe do keni argumente të forta për të marrë atë që kërkoni. Financat do jenë të shkëlqyera. Bëni shpenzimet që donit dhe shlyeni borxhet që kishit. Peshorja. Buxheti do luajë një rol të rëndësishëm në mbarëvajtjen e jetës tuaj në çift gjatë kësaj dite. Herë do ndiheni mirë, por herë do jeni edhe nervoz. Nëse jeta juaj në çift është delikate apo e ftohtë, këtë do e mësoni sot. Flisni me partnerin për çdo shqetësim apo problem dhe çdo gjë do të shkojë mirë. Ju beqarët do jeni shumë këmbëngulës në kërkimin e dashurisë. Nuk do jeni të fiksuar pas pamjes së atij, por më shumë rëndësi do të ketë njeriu. Do gjeni dikë të së njëjtës klasë sociale. Në punë më në fund do vini në zbatim njohuritë e marra më parë dhe do ndiheni edhe më mirë me veten. Falë Mërkurit do ketë përmirësime të ndjeshme të financave. Akrepi, Sot do jeni të frymëzuar dhe me shumë ide të mira në mendje. Do jeni këmbgulës dhe nuk do ndaleni derisa të bëni atë që ëndërroni kaq shumë. Sektori i dashurisë për ju të dashuruarit nuk do të jetë aspak i kërcënuar. Përgatisni disa momente romantike për ta ndezur edhe më shumë atmosferën. Ju beqarët do mund të gjeni gurin e çmuar. Bëni kujdes, ai duhet mbajtur me shumë kujdes sepse mund të thyhet ose dikush tjetër mund t'jua rrëmbejë nga duart. Fati do të jetë në anën tuaj. Në punë do merrni një informacion sekret që do të ndryshojë gjithë rrjedhën e gjërave. Gjithçka ka për të qenë në favorin tuaj. Shfrytëzojeni për të përmirësuar financat sepse jo gjithmonë ai do të jetë pranë jush. Shigjetari, Do jeni spiritual dhe do mendoni gjatë sot. Nuk do t'ju pëlqejë të hidhni hapa pa qenë të bindur për diçka. Ju të dashuruarit do kërkoni një lidhje më të thellë ose do doni që situata e ndërlikuar që ka qenë kohët e fundit të rregullohet. Të gjitha këto do t'ju realizohen. Për ju beqarët dashuria do ecë si duhet. Personi që do takoni do t'ju sjellë qetësinë dhe ngrohtësinë e munguar. Në punë disa kolegë do t'ju kritikojnë e do t'ju thonë se nuk do arrini dot asgjë nga ato që ju janë kërkuar. Mos u mërzisni dhe bëni më shumë përpjekje për t'ju treguar atyre të kundërtën. Me financat do tregoheni strategë. Do bëni çmos që të ruani një ekuilibër dhe do t'ia dilni mbanë me sukses. Bricjapi, Gjatë kësaj dite keni për të marrë vetëm kritika dhe në shumë momente atmosfera do të jetë e trazuar. Do bëni gabime të vazhdueshme dhe nuk do pranoni asgjë. Ju të dashuruarit nuk do i qëndroni shumë besnik partnerit dhe kjo do sjellë debate të mëdha në jetën tuaj. Nëse doni që lidhja juaj të vazhdojë, duhet të mendoheni mirë para se të veproni. Dashuria për ju beqarët do të shkojë ashtu si duhet. Do keni fat dhe Marsi do t'ju mundësojë një takim shumë interesant. Në punë nuk do ruani dot një pozicion dhe duke qenë të pavendosur do humbisni pikë. Gjërat nuk do t'ju shkojnë ashtu si i kishit programuar. Me financat duhet të tregoheni të matur, në të kundërt pakujdesia do t'ju kushtojë shtrenjtë. Ujori. Nëse mendoheni disa herë para se të veproni, nuk do të mund të bëni gabime sot. Mërkuri do krijojë të gjitha kushtet e nevojshme që ju të dashuruarit dhe partneri të dialogoni sa më mirë me njëri-tjetrin. Mos e privoni veten nga asgjë dhe merrni të gjithë kohën e nevojshme për të diskutuar. Nëse jeni vetëm, pritet të ketë një takim të rëndësishëm. Mos u nxitoni për të marrë vendime. Në punë do jeni shumë profesionistë dhe nuk do ndaleni para asnjë sfide. Do i mbroni idetë tuaja edhe sikur të gjithë t'ju vihen kundër. Nëse nuk bëni shumë shpenzime, nuk do keni asnjë problem në planin financiar. Peshqit, do jeni shumë bujarë sot me të gjithë dhe do i shihni gjërat pozitivisht. Në fakt mirë është që në çdo moment të ruani pak një hije dyshimi në mënyrë që të mos lëndoheni më pas. Saturni do kujdeset për jetën sentimentale për ju që jeni në një lidhje. Edhe ju vetë do e lini pas ëndrrën e do ktheheni në realitet. Do zbuloni një anë tjetër pozitive të partnerit që as nuk e dinit se ai mund ta kishte. Ju beqarët duhet të përgatiteni për një surprizë shumë të madhe. Në punë do i mahnisni të gjithë me vendosmërinë dhe këmbguljen. Prezenca e Marsit tek qielli juaj do të jetë shumë i dobishëm për financat dhe ato do të përmirësohen.